Blindohet Tirana, ushtria shqiptare tregon forcën. Teksa vendet e rajonit si Serbia dhe Greqia janë kujdesur të tregojnë forcën e tyre ushtarake, duke organizuar madje dhe stërvitje me qindra trupa dhe artileri të rënd në kufi, duket se dhe ushtria shqiptare ka vendosur të shfaq potencialin e saj. Kështu në ambientet e jashme dhe të brendshme të palatit të kongreseve, do të zhvillohet panajiri ushtris. Në disa foto të siguruara shihet se pjesa e bulevardit dëshmor të kombit, përbal presidencës, është mbushur me mjetet të rënda të forcave të armatosura të Shqipërisë.